بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فلندريمت لندريمت i takojnë kryusit të gjithësis, paqja, shpëtimi dhe salavatet, qofshin mbi të dashurin tonë, Muhammedin a.s., mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi gjithat ata të cilët ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Edhe ky bajram, këtë ummet të Muhammedit sallallahu a.s., po e gjem me plët të lashe. Sa do që jetonim pakës me një shpresë se do të bëhet më mirë për këtë ummet, pe shohim që në radhët tona ka punë ala. Ka punë për t'i pastruar ata të cilët deri dje qenë të avancum në pozitat e tyre të ndryshme cilat i dimnive në përvendet islame. Pra ishte një shpresë e madhe, po kjo shpresë u shoqërua dhe me një dëshpërim, pra shkaku i atyre që janë mesin ton e që janë me emrat ton, do më thonë, emrat muslimanve, po faktikisht për islamit nuk kanë asgjë. Dhe gjithë kjo ndodh për t'i shërby interesave të mdhajve, të fuqive të mdhaja në botë. Po du me thome këtë se edhe këtë bajram që e mërinëm, këto ngjarje pra që për në ndodhin në botën islame, për në aprishin edhe këtë atmosferë të kurban bajramit, edhe këti kurban bajramit. Ne nuk e kemë për tim sot flasim për këta, por duhet jem, nëse fizikisht nuk kemi të lidhur me ta, të pakten me zemër të jem me ta. Pejgamberi alayhi salatu vesselam thot: men lem jehtem bi umuril muslimin felejse mina. Ai cili nuk kujdeset se ka për gajle për çështjet e muslimanve, s'është prej nesh. Pra mos na shkon mendja se qka ka ajnë Somali, ajnë Somali atje me neve, apo ajnë Siri, apo ajnë në Egjipt, apo edhe s'kajt botës ku të qjetë. E është një vla i yni që shpesh bëhet më i afërt për neve sa vla nga baba edhe nga nana. Arsyeja pse? Besimi i drejt është ai cili i bën njerëzit edhe i lidh si duhet. Letjet gjak apo shka dhe letjet, kur njërë nuk e ka besimin e drejt, shumë shpet ndahat edhe shumë shpet prishet me njëri tjetrin. Neve gjithë të dim se një pun kur e marim një diçka lypet një kontrat. Tash roli yn apo detyra jon këtë si përfaqet tokës është që neve të punojmë atë që ka Allahu Gjellëshanu mu në kanë garku. Edhe sigurisht që këtë punë tonën që kemë fillu e kemë një kontrat me Allahu Gjellëshanu mu. E kontrat është momenti që ke thonë të jesh hedhën la ilaha illallah wa enne Muhammeden abduhu wa rasulu, të ke pranu, të ke nënshkru këtë kontrat. Për nuk do me thonë që njeri është punëtor i një firme vetëm kur ta shkon kontratën. Ato gjithë e di. Edhe nuk do me thonë se je musliman, mashallah, e kompletovë bane, pa kryjë detyrat që në atë kontratë. Kështu që mos mashtrohet dikush në këtë jetën tonë me thonë, valla unë jam punëtor i filan firmes, po kur nuk shkoj me punu. Ja, kjo se të hisë kërkurse pranën.
Njëjtë është ti thuash vetes musliman, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, por prej kësaj fjale, prej kësaj kontrate, as gjë nuk punon. Në kontratë zakonisht bëhen punët e mëdha, çka kemi kryer, detyrat e mëdha. Dhe kontrata zakonisht nuk hin detaje. Prandaj Islami me këtë shahadet pra, që e themi neve, do thotë kemi nënshkruar një kontratë me Allahun xhallashanuhu, që mbrenda asaj kontrate gjojmë plot detyra. E pejgamberi alayhi salatu wasalam detyrat e mëdha i ka treguar këtë hadith. Bunyal Islamu ala khams. Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Pra punët e mëdha janë këtë në kontrat janë 5. Përveç kur hynë në kontrat, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasul, e kemi wa iqamus salah. Falësh namazin. Wa itaus zaka. T'japësh zekatin. Wa sawmi ramadan. Ta xherosh muajin ramazanit. Wal hajj men istata'a ilayhi sabila. Dhe ta kryesh haxhin për ato që ka, për ato që ka mundsi. Pa pe shohim që Islami brenda kësaj kontrate i ka këto katër gjëra të mëdha. A do të thotë se na me kaç e përfundum Islamin? Jo. Në këtë kontrat janë këto detyrat kryesore të cilat njëri duhet të kryjë. E mbrenda këtyre detyrave, dhe më thonë, kësaj kontrate, kemi edhe shumë e shumë detyrat tjera. Por ajo që nga është, dhe që na duhet se cilit prej neve ta dim, se këtë kontrat me Allahun xhallashanuhu që e kemi bën, mos t'i shkon kujt mendja se është e vështirë. Dhe pikrisht e kemi fjallën edhe në këtë ditë, këti bajrami, shmangja nga obligimet. Që mos ta merë menja neve të shmangemi, të largohemi për obligimeve shkaku, se na nuk mund vëlla ta akrym këtë ti përmbami kësaj kontrate. Allah Gjellëshanuhu është kriju si ynë. E keni pa prodhu si kur prodhon një makinë, përshom një kamionë. Në të farë katalogin e ti, thët, ka që kile mund është mi qitë. Ti tash, qitë ma tepër. Por, veç janë isë kamion i shkënë, sa në djatë, në të majtë, kur tash është rotullu, shkoj krejtë. Pse? Ke qitë në bia atonë shka, ta ka kushtu prodhusi. Allah Gjellëshanu o kryu si unë, e di shumë mirë prej neshë, ky robë i tina, sa mund të banë. Andaj edhe obligimet, Allah Gjellëshanuhu, njeri jo t'ja ka, bërë tila që, ajtë mund t'i kryje. Këshu në fshirën Allah Gjellëshanuhu, si do mos për ümmetin Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, kër shkon për pejgamberi aleyhi sallatu sallam, natën e mirajit, kër obligohet t'i falim 50 kohë namazit. 50 kohë namazit. E Musa a.s. për thot për i gambe a.s. shkollu të Allahin, mi zbut se, së mujnë mi bajt. E tash, na që i falim 5 vakte, e dim se qysh është orare për mi fal, edhe dim sa kur na mere krejt. Po si kur kish mbet ajo, 50 kot namazit, që shë këshim mi falë? Hajde na që po falim, ja këshim botin që shtojmë, po thëjmë që. Po mi u të regu aty në që së falën hi, që asë 5 kotë namazit, 50 janë konë, po shë rahmeti Allahet, pëshira ti, në 5 i ka qitë. Ja, e kishë dopi fejë e krejtë, këtë pëllon krejtë këtë fejë. Pra obligime si dhe të Allahet Gjellëshanuhu e kanë ngarkuar, nuk janë të randa, ato janë mundësin tonë, në takatin tonë, për mi kryje. Paramendoni veç në namazi, për shemëll.
që dikush e bën as të rand, as të fështir për me kry. Ves namazin, një orë në dit. Shti këtë orët në muj, pra bjen 30 orë. 24 orë kemi na ditën. Sa bi bjen me falë muj? Një ditë muj. Sa muj kemi 12? Gjatë vitit, sa ditë po vinë më të falë? 12 ditë. Që e ki 60 vjetë, këtë një batet si ke kalu, që vezon 60 vjetë je falë. Shtini këton 60 vjetë, në bindi ku 720 ditë. Daj këton në bindi 2 vite. 60 vjetë, 2 vitet, për 2 vitet ti, do me fitu gjenetin? Vëllaj me sele pak. A qenë ka fështirë me kry kiti batet? Jo, vëllaj. Atër ku është defekti? Se cilin e të nalët dhe të ashe vetin, me këtë i badet se ku është. Edhe këshurë në kontratën, këtë kontratë, të shadetit, laj, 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 Muhammed Rasullat, që e kemë pranu, e kene në shkru, a këtë thonë laj, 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 po, u kryjë këmë abet. Gjeja e parë, puna, detyra e parë, që vjen është namazi. Pse namazi? Se kërë përkëthemi dhe fjallin, e sala, namaz, në bjerë, shqip, ku të thush, po shkoj me falë namazin, po shkoj es sala, namaz, me përkëthy shqip i thush, po shkoj mu lidh me Allahin. Dhe kur thirim na, hajja ala sala, hajde namaz, hajde lidh me Allahin. Dhe është kjo obligim kryesori, parin, këtë kontrat, arsyja se, i vetmi obligim është nuk ki arsyje me lanë. Për shemëll, jes mund, ka orë mujë Ramazanit, se agjerosh, bësh ma mirë, agjerosh, kur nuk shnoshësh, kur nuk e ki obligim. Për shemëll zeqati, nuk arin një sabi, i zeqatit kaq, ti qka? Lirosh, se ki për obligim me nëzjerë kushur për pasurisë tante, ose vjen sezoni haqët që tash qenë haqit atje, s'ki me shkua, s'ki, vdesish, s'ki me shku, kur gjanë, ama të namazi ja. Të namazi s'ka unë usmuna, s'ka unë s'kom pare, s'kom pasuri, s'ka të namazi s'po muj. Pra ato është kontrat, puna e parë këtë kontrat, është namazi. Arsyja se nuk ke arsyje për talon këto hiqë. Jes mund, falësh ullët, je lodhje bo më suporish në kom, falun karik, as përbëj ka melon, bire që të ditë që jam smut, his bën melon që të ditë, po që apëshosh vetën shtrit jam, po s'ka lidhje pëse e shtrit, shtrit ki mu fal, po s'po muj me mara s'abdes, as ka kur kush më mdojnë abdes, për zidi, shoj që aty, mërë te i mëm, qashtu, as përbëj ka hish, as një moment, nuk bën me u shkput për Allah Gjellëshanu, as një moment. Pra ndaj detyra e parë në këtë kontrat është namazi. Shtyllë e këti dini. E sahabët, shokët e pejgamberit alaihi salatu vesselam, atë njëri që s'ka falë namaz e kanë pa kështu. E tash njëri kër i dëgjojmë, apo i tregojmë këto fjallë shokëve të pejgamberit alaihi salatu vesselam, vëllaj me të vërtet jenë trishtuse. Transmetimet vinë gati për gjdo sahabi se ata atë njëri që s'ka falë namaz e kanë pa jo musliman. E tash ku është puna e atyre që se krynë këtë obligim një orë në dit, një dit në muj, 12 dit në vjetë. Ku është puna tyne? Pejgamberi alaihi salatu vesselam na thot, në gjënë dhe këtë fjallë se ku jemi ne dhe namazi, men sallal ghadat e kane fi dhimmetillah. A i cilje ka falë drekën, është në siguri të Allahu Gjellëshanu, është në dorë të Allahu Gjellëshanu. Që do me thonë, kur s'falësh, ku je?
larg durve të Allah Gjellëshanu, larg sigurishti. E tash e kemi shtynë pak për para gjemat, në tynë edhe tjertë se jashtë pa. Ngushtonë pak. Tash pra, kemi fjallën këtë shtyllë. E neve të shohim tash me radhë edhe shtyllën tjetër, ajo është e dyta, si mas rëndësis në këtë kontratë. Dhe thotë namazi, ka të bëj me mardhonje tona me kryusin, me Allah në Gjellëshanuhu. Në detyra jonë, me Allah në Gjellëshanuhu, qëfar është? Të falemi. A thua detyra tona, për fund, dhe më thoni, kemi gjithmonë me Allah në Gjellëshanuhu, apo të ato detyra i kemi edhe me njëri tjetërin? Na e dim se nuk kemi musliman plot, na, ta, iman nuk e kemi të plot, kur na bim në gjomë të ngopshëm, i mingi, kurse këshia jonë është unët. Qa do thëtë? Se nuk e veqë du të me falë namaz, dhe me shku në haqë, me inu ato. Ja, jo. Pas këtë të tyra tjera, edhe nda njerëzve, po. Pra ndaj në kontrat, këtë kontrat, në kontrat vjen, e dyta, aja është zeqati. Edhe këtu të shohim tash. A thua është shtirë edhe këto me kry? Jo, vallaj. Sasia, apo një sabit që i thejmë neve, sasia pasuris që duhet mrinje, për me nxjerr na zeqatin, ku shka, është 85 gram ari. E tash, 85 gram ari, logaritet me çmimin e ditës, qatë ditë qëfar është çmimi i arit, ti me qatë çmim, do të nxjerrish pasurin tënde. E shohësh, a kam rinë një sabi, a s'ka më rinë. Për shembull, hiqë ma largë dje, 14 karat që i ka qenë, 17 euro grami. 35 gram, nëse ishtim nga bën 1445 euro. Pre kësaj, ti kemi nxjerë 36 euro 12 cent. Je çdo muj, do të me ditë këta. Një herë në vjet, nëse ty për shembull 1445 euro të kanë kjet, kanë nejt, e kanë mri vitin, ti kemi nxerë 36 euro e 12 cent në vit. Jo në muj, po në vit. Tash, nëse për shembull e ke rrogën 1445 euro, edhe pe zonë se Allah ta ka bo farz çdo muj me nxerë, jo një herë në vit. Shka janë që aty 36 euro? Hajde, ta bëjmë logari. A janë shumë? E tash, 1445 euro, bon 2000, 3000 euro, afor 3000 euro, shtoj e dhe më thonë, shkon, diku 70 euro në bjerë, e ma tepër, e qështu me rëndë. Pra, absolutisht të obligime cilat Allahu Gjellëshanu në kanë ngarku nuk janë të randa për robin. Nuk në ka bon që gjysën e pasuris ta dajmë për zeqat. Ki punu, i ki fitu e sa ki fitu, gjysën fujaqosh pukarave, gjysën e mosh për veti. E me thonë atëherë, valla mëjta të punu për halk. Ma në tjetra është. Pikrisht e zeqati, që njerëzit plot nuk e japin prej padijes, jo pse kur ke 36 euro, 1400 euro, 1400, po bëhet ku me diçka, po i paksohet pasuria, nuk e din. Për çudi është se te na kemi çdo musliman jem, më shumë japin sadak se sa zeqatin. Kjo çuditë, çuditësh. Pas nuk i shkon mendja me nxerr zeqatin. Shkon rreja derën, thuj një ndim, një diçka, ti jep tre fishin e zeqatin, po fishin ka me nxjerraj. Jo, zeqatin nuk e nxjerr. Kjo është këtë pi padijes, se për ndryshe, absolutisht të ibadete nuk janë të rana. Pra, edhe tjetra është se atë pjesë që e nxjerrishti nuk është e jotja. Pra ndaj, zeqat dhe thotë nëse përkthejmë shqip ta pastrosh pasurin tënde. Gabosh në trekti, në malë, të sen shkakije. Këshit diçka që nuk është për
përmeshit qashmim, ajo, kjo, gjitha janë, nuk e ka kvalitetin ato, është për me pastru mi nxerë që ato, mi hek ato shybe qka, qka ka në pasuri. Edhe ajo është hak i të fat, varfërit. Edhe një informat tjetër, lidhe me zeqatin është, që të farë 2.5% që i japim ne muslimant. Si kur me edhon gjithë. Jo të muslimant si shmemet asë një fukaran, pa asë njën bot. Aja rapi që e bleti Manchester City në aj, tjetëri, shka bleti, ku dim shka? Aj, me ka 3-400 milion. A thua, e ka bleti, këtë parti ka shni që të e? Jo, më shfarë. Aj, veç e ka bleti, atë klubin. Po sa ka pare, ku shpedim? Ku shpedim? Qa do të thotë kjo, si kur aj me dhonë zeqatin, aj nuk është i vetëm, ka plët si kur aj, krejt që ta me dhonë, edhe na që e ma, me këto bizneset tona që i kemi, edhe na me dhonë, aj shumë, ti pak ma pak, asë një fukaron botë, kishmet, jo të muslimant, aj asë folët hiqë, po asë në botë. Por njëri është, që ka thonë Alijes Vdugovici, atë fjallë të madhe, njerit han, jo kur është i unët. Kafsha, kur untohet, fshin. Aja dhe han, kur të untohet. Njeri ju, kur është i ndishëm, do më të hangër krejt. Sa kej, 7-8 milion i pata, 8 miliard. Ajo kriza që e kopi para sa vjetve. I upi 1 miliard, u që e myti vetin. Që në isoni, qëfar shkallë djen. Prandaj, kjo është puna e zeqatit. Dhim të agjerimi, kontrata, dhe më thonë tjetër me radhë. Edhe këtu Allah Gjellëshanu hun këtë kontrat, që neve, këtë ibadet, këtë detyrë tonë që në kanë karku, nuk kemi randë asë gja. Nuk kemi randë asë gja. I shuëm do që me të vërtet kanë punë të randa, kërku shumë për thëtë. Pra nuk është ajë cili nën klim agjeron, anë që agjeron nën klim, si kur ajë që punën dili. Edhe mi thonë tash na, valla, qëtë ju është njëtë, ja, së është njëtë. Ato këtë e dim, kush punën, së të mos punë të randa. Për mirë, shka është punë atina, që pezon tash. Ska më e shoj, trupis, pasi, familja lypë me hangër, masi. Kanë, pra ato kanë thonë djetartë. E prish, hanë pin, mund me agjeruat qënë dhe në fundë, smun, e prish, punën, u krye më abet, je smund, fatha ma herët, dhe thënë se agjeron, kur bënë ma mirë, e kompenzon ato, së po bënë ma mirë hiq, jem format tjera cilat e krysh këtë obligim, pra i badetet cilat i krym njëve nuk janë të fështira, edhe në fundë vim të haqi. Pra obligimi apo kontrata e fundit prej punve të mëdhaja apo detyrave të mëdhaja që i kemi na këtë dinin tonë. Edhe kjo një herë në ymër. A qenë ka fështir? Edhe ato kush i ka kushtet? Pra materiale, shëndetësore, që i këtu siguria që kanë thonë djetartë, se kërë kanë spjegu hadithën i pejgamberit nëse me njështë taj lehi se bila, kush mundet me shku, ka thonë, du t'i ketë qëto. Ketë me shka me shku, transport, të ketë, dhe më thonë, mjetë për me shkuë, edhe të ketë siguri. Si ki që të tri gjona, për ty haqë i bjerë. Që të thotë, edhe ato njëherë në ymër. Njëherë në ymër. Pra ndaj njëve, që ditëmi, pse njerëzit ishmongën, ka që letë i badeteve. A i pom, a janë trona këtu? Që shumë i të anajmi që i krym këto obligime sënë. Në ka gjithë gjë? Absolutisht jo. Po agjerojmë matë fort. Po falemi matë fort. Si tash nuk pojim në ato aspekte tjera se me falë namaz, qëfar do bi ka njeri përveç shpërblimi që marrë se vapët e Allah Gjellëshanu. A kje dishka të mirë këtë bot? Po për mjekve kanë thonë sporti maj mirë
për ato që është i smur me zemër, është namazi. Po asas farë ushtrime e atleta, jo, mësë të të se të gjithë diçka në zemër. Një në tjetër, atë agjerimi dalim, dobit e agjerimit, sa që kanë shkrujt mjek e mjek në lajtë botës, sa që spitale në Amerikë e mbon vetëm me agjerim që shërojnë. Dhe më thonë këto obligime që i krymë neve, absolutisht në domin tonë nuk janë kur. Atër pse i shmangemi? Pse i shmangemi? Se pasojat nuk i kemi neve vetëm këtë botë. Për shemë, nëse si japim zeqatin, po vdis kanë fukaras. Ja. Allah Gjeleshanu ja ka shkujtë riskën atyre. Hekin në ashtë aqysh tek, po fond bjetojnë. Po është tjetra se neve e sapët kur mës t'i bëjmë gjithmon në këtë dynja. Po gjithmon t'i logarisim ato për botën tjetër, shka përna gjetje. Edhe kur i shmangemi neve obligimeve, a ka pasoja? E këtu njeri du t'a pyth vetën mas tepërmi. Kur i ikish obligimeve, i shmangesh, a ka pasoja? Apo është, po i fale, po i kryte obligimi, fale namazin, i nove, shkove në haqë, edhe e zeqatin, mirë valla. Ja, ja. Ka dhe keqë, po si kryte. Qa është e keqë? E keqë është e asaj në botën tjetër. Qa në apret në botën tjetër. Pra ndaj, hadithet e pejgamberit, alehi sallatu ve selam, që vinë këto, me të vërtet jenë trishtushme. Qoftë për namazin, pra kur e prishish kitë kontrat me Allah në Gjeleshanu, qoft me agjerimin, qoft me zeqatin, apo dhe me haxhin. Pja nisi për të fundit, për cilën ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, po për haxhin, ai cili i plotson kushtet për me shku në haxh, e nuk ka shku, s'ka lidhje për ta a vdes si krishter, apo si jahudi. E tash, pra mendoj vetin, këtë kushtet i ki pasë, për me shku me ty këtë obligim sa ma shpet, po qka me bon që s'po bon prap, po del diçka ku për mes me shkuve. Qka po del, ku për njim ka shkuve në deti. Qështë e i ka dal? I ka dal, deti i ka dal. Edhe ka pengu me shkuve për në haq. Dhe kur ta njim tjetrin, le djemve që i ka po shpia, po edhe një pave. A një shkete më tash, që t'ja kryjë dhe që ty në shpijet edhe, mës najmë fund. Po ti, edhe stërnipëve të quban jo, pret. Kryjë këtë obligim, sa s'kazon këja dithi pejgamberit alehi sëratu vë sëram. E mës najmë që ta djem e nipa, e stërnipa, nëse i kelon të halalit, nëse i kelon të halalit, ta bëjnë një bedel, bëjnë në rahmet pak për ty. Qohë një mledhe një 3 mjerë, edhe e qojnë dikona tjemër me ta kry këtë obligim. Pse kur mund është mi shiju ato një metet mirat Allah Gjeleshanu atje si që vrizove ymrin të njetën të ndër për me shku atje. Po prite dikush tjetër me t'i kry obligimet. Edhe ato për shfar për kret qito angazhimet e botës kësa jetën cilat nuk kanë skej, nuk kanë fund. Si kur të menohme na ti përthakojmë, ta përthakojmë këtë bot, ta e pushtojmë këtë bot për vetën tonë, esë një dhe pak për para, se nuk ka vend për e ashtë. Esë një dhe pak. Pra kjo është që ka të bëje me agjerimin. Pra me haxhin që thamë neve, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra ato që nuk e ka kry, s'ka lidhje se avdes si krishter apo si jahudi. Dhe tjetra është aj pasojat, pra që kur njëri i le këto detyrat kësaj kontrate, pra është puna e agjerimit për cilin ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam se më erdhën në gjumë. Pra dëgjone pejgamberi alayhi salatu vesselam ëndrat e tij që i ka pa kanë qenë shpallje për pejgamberin alayhi salatu vesselam. Dy njerës të edhe morën. Tha po uthojnë me ta. Po më tha do, njerës duke vujt, duke hek.
Pa pejgamberi sa më fol për botën tjetër. Tha po e pash edhe do njerëz të cilët ishin të lidhur edhe rrjedhnin gjak. Edhe po e pyesta ata dy pe pyes, këta çka janë puna këtyn, çka janë? Tha këta janë tha që pik ditës në Ramazan han e pin. Këta janë që pra që e kam prish Ramazan. Tjetra është ata që nuk e japin pra zeqatin. Edhe aty pejgamberi alayhi salatu vesselam na ka treguar për këto ku thot se ai cili e le zeqatin, pasuria e tij që nuk e jep zeqatin, pasuria e tij ditën e gjykimit kam ju shëndru në një gjarpë. Edhe sa herë që kam mundu me kap atë pasuri, se kështë njerë, edhe pse ka vde, ka la hyjën masaj. Sa herë mundot me kap atë pasuri, i shëndrohet ajo në gjarpër, edhe janë gjithë përdore. Çdo herë. E për ata që s'falin namaz, pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thonë, momentin kur ai shohët në varë. Pra paramendoni këto janë vetëm Allah pa dal ato dy vende ku i kemi neve destinacion ton, qëllim ton. Në më thonë një për asaj që kemi qëllim na, po që njërin e kapë edhe tjetra, gjenetit dhe gjenimi. Allah pa u ndala këto dyja. Kjo është në varë. Momentin që lëshohet, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i lëshohet ati, ato e mbështjell një gjarpër. Dhe e shtrëngon sa që edhe eshtrat janë mbledh. Edhe eshtrat janë mbledh. E Allah i na rujt, asë ma tepër kërë lezojmë Kur'anin, ku Allah gjellëshanu hu, na tregon për gjendin atyre që s'ka falë namaz, për ju thot, ma seleke kum fi sakar, qka ju ka shti juve në gjehnem? Kalu, lem në ku minër mësaldi, nuk falim namaz. Wa lem nuk në ku, nuk të imul miskin, e asë, nuk i pim të varëfërve. Pra këshurë me Allah i në pun të kërkun, pa dhe me njerëzit kërkun. Pa shka ju ka qunë atë vend? Ashtë namazin nuk kanë falë. Edhe, të varfër nuk kanë ushqyër. Pra ndaj, t'jemi ata që, ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, i mençmi është ai cili punon edhe shpreson. Punon. Kurse i dështum është ai cili s'punon edhe i mytin të madhe ka, shpresën e madhe. Edhe shka, me shka në gojmë njim dhe më thonë për tyre, është se pëshira Allah Gjellëshanu hu është e madhe. Në bi i bedi, ka thonë Allah Gjellëshanu, enni en el gafurul. Tregoju se unë jam falësi. Falësi madhe. Po gjithashtu, tregoj se edhe unë dënoj ashpër. Ne t'i bëjmë se vepët për me arritë të mshira Allah Gjellëshanu. Pra, dhe gjene këtë fjarë, t'i bëjmë se vepët, shkacet, për me arritë të mshira Allah Gjellëshanu me merituat mshirë. Nuk është punë tona që në bojnë që neve t'a meritojmë gjenetin Allah Gjellëshanu. Një njëri 300 e sa vjetë kishë bëjë badetë. 300 e sa vjet vetëm ibadet, asë një pun tjetër hiq. Allah Gjellëshanu ja kishu një pen shegën, një shegë të madhe, prej asaj është rëshqy, edhe një krye poshtë pi kalon kaj, po shqet për shegës, po pi për aty uj, po vdes, edhe për marrin me lachet, edhe po i thojnë hynë gjenet me pëshirën Allah Gjellëshanu, a i po thët jo me pun të minja. Me punët e tua, sa duhet neve vetëm për një të mirë të Allah Gjellëshanu të jemi falendërues atina. Për shembull, vetëm për sytë. Njerëzit nuk i din të mirë të Allah Gjellëshanu pa ja hjek, pa ja omarë Allah Gjellëshanu të mirë. Bënë e logari, mshili sytë, hinë dhomë që ty, si lo pakës, këshire, mësë me pashka dhe me thonë, mshajti dolapje, derës, e ane, ane. Vetëm për këta sy, që Allah Gjellëshanu ka falë, sa na duhet t'i bëjmë i badet ati? Vetëm për një, ajrin që e thithim, tur që i kemi, mendjen që i ki, kont,
ujin që e pim, riskun që e ham, për se cilën? Sa vjet na duhet, neve ti thëjmë për shembull, vetëm për syrin, alhamdulillah, zot, alhamdulillah, shukur Allah, shukur. E ku janë tjerat, e ku janë tjerat? Prandaj mos na merr mendja sa do të shërbojmë punë. Na shkon mendja se vallahu në gjithë këto punë që e kum bën, s'ka tjetër, vetë xhenetin e kam. Ja. Këto janë sebeb që ne me meritu mëshirën e Allahu xhallashanuhu. Prandaj të kujdesemi, ti bëjmë këto sebepe për të arritë detë mëshira e Allahu xhallashanuhu. Lusim Allahun xhallashanuhu të na përmirësoj. Kjo shoqërie jonë ja ka nevojë edhe për shumë sen tjetër. Por kur i përmbami kësaj kontrate, edhe ne i përmendim se ka të për atyre që kanë ardhur vonë, namazi, zeqati, agjerimi, haxhi, këto janë bazë, pra detyrat bazë në këtë kontratë me Allahun xhallashanuhu që kemi bën, kur kemi thonë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Por nuk do të thonë se kjo është kulmi i, do të thonë i detyrave tona, që i kemi të vetëm disa në kontrat, për ndryshe detyrat tona janë shumëta, gjihadi në rrugën e Allahut xhallashanuhu, të luftosh për hir të Allahut xhallashanuhu, e sa punë tjera, të cilat neve sot deshtëm vetëm të nalemi në shtyllat e kësaj kontrate me Allahun xhallashanuhu që kemi bën. Nëse neve këto i nërreqim, Islami jonë nërreqet. Fa falisht namaz, japish zeqatin, agjerosh, shkosh në haxh, tjerat janë malet. Por kur këto dështosh, atëherë edhe tjerat sigurisht që kemi me dështue. Prandaj, lusim Allahun xhallashanuhu që të na përmirëson, sepse nuk ka njeri pa gabime. Këto gjithë duhet ta dinë. Po vaki edhe ymri na ka shkuar gjunaja në gabime, por nuk është vonë, kur nuk është vonë ti kthemi Allahu xhallashanuhu. Prandaj pejgamberi alayhis salatu wassalam na ka thënë kullu bani adam khata. Çdo njeri është gabimtar. Gjunaçar, s'ke çara pa gabu. Kur mos shkon mendja se si jemi laçë. Por khairul khata'ina tawwabun. Më i miri prej tyre që gabojnë është ai i cili kthehet. E kush ku ka më i keq, ai i cili snalet. Vazhdon alon me në rrugën e tij. Prandaj lutim Allahun xhaleshanu që të na përmirësoj. Koha si duket vetë çka një e Bajramit. Nuk kemi neve çka humbim kohë më tepër. Fjalët janë shumë tani për më të përmirëson me një Bajram. Nuk ndryshon këto gjona. Prandaj ata të cilët janë të Bajramit, le të fillojnë me xhuma. Le të fillojnë me namaz. Lidhë me Allahun xhallashanuhu. Tham se namaz dhe me thonë, u lidhë me Allahun xhallashanuhu. U lidhë me Allahun xhallashanuhu, jenë dorë ti, jenë sigurinë e tina. U shpute me atë lidhje, dole prej dorës Allahun xhallashanuhu. Nuk është shumë, i përsërisim edhe njerë për ata që kanë orë ma vonë, nuk është shumë. Këtë namaz që e krymë neve, një ditë e ki në muj, 12 ditë në vitë, 2 vjetë në numër nëse i ki 16. Nuk është shumë. Për kaqë, po e meriton ti xhenetin e Allahut xhallashanuhu, një vend që syni s'na ka pa kur, as veshi s'na ka nikur, pa as mendje s'na shkon. Kemi pa do filma që i qesin me imaginata me ato, po flëtëran njëre, Superman, kjo tjetër, Batman, a ku ta dim neve shka, që imaginojmë, imagina, sila qysh dush bënja, nuk, mendje nuk në shkon, qka Allahut xhallashanuhu ka bën aty. Edhe për 2 vjetë numër, me mërinja ata, qka syni s'ka pa, veshi s'ka dëgjua, s'menje s'ka shku, ta bëjmë vetë hesap neve. Prandaj, të mendojmë për vetën tonë, gjithë shka që e kemi për vete. Absolutisht, asë gjopë për obligimeve tona që krymë neve, nuk i hynë punë Allah xhallashanuhu, këto ta dim. Më shkutëm se neve u falem namaz, kemi bo diçka Allah xhallashanuhu, kemi një mua, atë shka, ja. Po edhe kur s'falim, më shkutëm se i kam mungu diçka Allah xhallashanuhu, ja kemi në mangi, ja. Gjithë shka për veti. Gjithë shka për veti, kemi bo për veti. S'kemi bo, prap në këthejt neve. Prandaj jemi ata që mas pari e dum vetën, kujdesemi për vetën, mandej familje edhe për shoqërinë si tërsi, por në fund neve, para se të dalim nga ky vend, ti rikujtojmë edhe një herë, pasi që bajrami dy herë në vit, edhe ngatrohet në një herë haron, por neve që jo kujtojmë se si falet, njëti pra bëhet për kurban bajram.
Pra njëtën e bën me falë namazën e kurban bajramit, është dy recat. Është dy recat. Spari marim të këbirin, dhe më thonë, kur të lidhemi, më ndaj e kënojmë subhaneken, mas saj marim tre të këbire, duke ngrit durë, më thonë, drejt e vesht, Allahu Akbar, pra Allahu Akbar, Allahu Akbar, më ndaj imami, pra lexon Fatihën dhe Nisure, bim në ruqu, sejde, më ndaj qomi për recatin e dytë. Recatin e dytë imami kënën Fatihën, Nisure, edhe marim tri të këbire, të katërtën, bim në ruqu, sejde, edhe selam, kështu kryet pra dhe ky obligim, lusim Allah në gjellëshanu që ibadetet tona ne ketë pranu, haqjit tanë cilët janë në advent të shenjt këthejen si që është ma mirë, pranum të Allah në gjellëshanu për gjithë ato që kam vepru, lusim Allah në gjellëshanu të vdekurit tanë t'im shiran, kur mos e haroni prej duave të tyre, ata kanë nevoj për dua tona sa na jemi me frym, që drejtojmë dua tona atyre, prandaj edhe mos t'i harojmë ata, jo vetëm për Bajram, po edhe gjatë gjithë jetës tonë. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitanir